Miq të Adrianet mirëmbrëma. Si çdo të hënë në mbrëmje, jemi përsëri së bashku në minutat e emisionit ton sportiv këtu në Adrianet. Aktivitetet e ndryshme sportive për grup moshat shpesh kanë qenë temë diskutimi në emisionet tona. Shoqata sportive Vllaznimi me qendër në Durrës ka organizuar prej vitesh shumë aktivitete të ndryshme sportive, futbollistike me grup mosha të niveleve të ndryshme, ku midis shumë aktiviteteve spikat turneu më i madh ndërkombëtar i organizuar nga kjo shoqat me pjesëmarrjen e shumë ekipeve, jo vetëm nga Shqipëria dhe trevat shqiptare në Kosovë, Maqedoni dhe Malzi, por edhe nga Ballkani dhe Europa. Për të na folur diçka më gjërë lidhur me aktivitetin e kësaj shoqate, në studio kam të ftuar drejtorin e saj, zotin Idris Gashi. Mirëmbrëma, zoti Gashi, dhe ju falenderoj që pranuat ftesën për të qenë në studion e Adrianet. Mirëmbrëma, zoti Mora. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Të ndëruar miq të Adrianet, zoti Idris Gashi është mjaft i njohur për sportdashin Dushsak, por jo vetëm, pasi ka qenë një arbitër mjaft i njohur i Superligës Shqiptare dhe aktualisht është vëzhgues pranë Federatës Shqiptare të Futbollit. Zoti Gashi, cili lindi ideja për krijimin e kësaj shoqate, pra shoqatës sportive Vllaznimi, dhe cilat ishin hapat e para të krijimit të saj? Ideja e shoqatës Vllaznimi është shumë e thjeshtë. Unë jam nip nga Kosova dhe nga Tetova. Kështu që vizitat e mia të shpeshta në Kosovë dhe Maqedoni dhe Maltëzi kam më shumë miq, sepse sporti është një fushë që të bën më shumë miq. Arritëm që në biseda të ndryshme me shok gjatë vizitave të mia që unë të bëja një shoqat që të arrije të ftoja shumë miq dhe ekipe futbolli si nga Kosova, Maqedonia dhe Malizi, ekipe shqiptare, sepse ishte periudha e hapjes kufive mbas vitit 2000, me fjalë Kosova ishte e lirë, vizitat ishin më të shpeshta dhe në Maqedoni dhe Malizi, kështu që dhe futbolli arriti që të ketë mundësin që të kaloj edhe për të i kufirit, me ndeshje të ndryshme miqësore, me aktivitete të ndryshme, dhe arritën me shoqërinë, me ndihmën e shumë miqve, që të krijojmë shoqatën Vllaznimi. Thjesht dhe emri Vllaznimi është nga dashamirësia që ne t'i afrojmë këta vëllezërit tanë nga trevat shqiptare, kudo që ata ndodhin, sepse Shqipëria për ta është nëna madhe, i themi ne, dhe kërkesa e tyre ishte që Idriz na mblidh, sepse ne duam të vimë ke nëna Shqipëri. Dhe do s'do unë krijova shoqatën Vllaznimi, dhe pas krijimit të shoqatës Vllaznimi arrita të bëj shumë aktivitete duke shkuar në Kosovë, Tetovë dhe Malzi, dhe ata duke kthyer vizitat në Shqipëri, në qytete të ndryshme të Shqipërisë. Si kujtoni hapat e para të funksionimit të kësaj shoqate? Hapat e para ishin të vështirë për vetë faktin, sepse dhe ne ishim sapo të dalë nga sistemi dhe infrastruktura ishte shumë e dobët, të them të drejtën, por dashamirësia e miqve, e shokve dhe institucioneve shtetërore, falë dhe klubit e UTA, që na ka dhënë mundësinë që ne të zhvillojmë shumë aktivitete të ndryshme në ambjendet e këti klubi, arritëm që ne të sjellim shumë ekipe nga jashtë. Kështu që shoqata mori rrugën e saj, dal nga dal, duke kryuar dhe një emër të mirë, një besim të mirë, ke shumë kolegë tanë trajnerë, dhe vizita tona si në Kosovë, ke tek Federata e Kosovës dhe tek Federata Maqedonisë, arritëm që të kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe fal këtyre takimeve arritëm që sot të jemi një shoqat lider në Shqipëri në organizimin e aktivitetet të ndryshme të futbolit. Zoti Gashi, besoj se gjithë kjo ndërmarje juaj besoj se është e vështirë të realizohet vetëm. Cilët janë mbështetësit tuaj kryesor në këtë shoqat?
Mjafton, unë them, dashamirësia e njerëzve. Mjafton të kesh vullnet, të kesh pasion, në rrasë e ke këto të tre komponente, gjithë shabot. Pse? Unë du them, kam pasë në gjithmonë mbështetjen e klubit e Uda, kam pasë mbështetjen e Federatës Shqiptare të Futbolit, mbështetjen e televizionit Adrianet dhe shumë televizionit tjera, për vetë faktin, sepse futboli, si që dim, është ambasadori paqes, futbolis nuk një politik, është shumë i thjesht, ka kryon shumë misi, shumë shoqëri, dhe afrimi fëmive të Shqipëris me të gjithë fëmi të treve të Balkanit, ishte një knajsi për të gjithë miqtan, dhe të gjithë kishin dëshirë të kontribojnë sa do pak, që këto aktivitetet të mërshin rrugën e saj, që sot kemi 10 vjetë që organizojmë dhe themi që kemi bërë diçka të mrekullueshme për këtë brez fëmish. Duke përfshirë këtu dhe turneun ndërkombëtar që ju organizoni çdo vit, sa aktivitete të tjera organizon shoqata juaj mesatarisht në një sezon, le të themi? Ne organizojmë kupa të ndryshme për nderë të figurave të ndryshme të futbollit. Organizojmë aktivitete me rastin e ditës së pavarësisë, që zhvill, është një dheje, është një turne ndërkombëtar, sepse vinë shumë ekipe, siç vinë në vllaznimin kap, ashtu edhe në Kupën e Pamarsia, të gjithë duan të vinë në Shqipëri, sepse të gjithë përveç lojës futbollit, Shqipëria ka shumë vende pika turistike që fëmijët kanë kënaqësinë më të madhe të shohin, sepse deri dje ata kishin ëndër. Sot ata prekin realitetin, si në Kalan e Durrësit, Muzeumin e Durrësit, Muzeun e Krujës, shumë pika tjera turistike në qytetin e Beratit. Fëmijët duan ta njohin Shqipërinë me themel, pse Shqipëria është e bukur, të jepë satisfakcionin, deri dje një ëndër për prindit e tyre, sot ata vinë me kënaqësi në Shqipëri që ta ndjejnë atë që prindit e tyre se kanë shijuar me vite të tëra. Kjo është demokracia, kjo është futbolli, kjo është koha që punon për shqiptarët. Si arrini të krijoni kontaktet me ekipet e këtyre grup moshave, kanë parasysh jo vetëm brenda vendit, por edhe në trevat shqiptare apo në skuadrat të huaja le të themi. Kontaktet janë shumë thjeshta, sot teknologjia ka bërë punën e saj, sepse në përmjet internetit ne paraqesim ftesën tonë dhe kemi shumë miq dhe dashamirës që kërkojnë të vinë. Ne kemi pas me fillimin e turneut, ta filloj nga turneu i parë, me fillimin e turneut parë ne kishim shumë probleme me ekipet shqiptare dhe në turneun e dytë, sepse vinin vetëm ekipet shqiptare dhe ishte kënaqësi shumë e madhe që ata vinin, por në turneun e katërt ne kishim problem sepse kërkuan të vinë dhe ekipet të tjera me nacionalitet tjetër. Pse? Kishim ekipe nga Malizi, Malazez, kishim ekipe nga Serbia, kishim ekipe nga Maqedonia. Me fjalë, duke pa që kishte një organizim perfekt nga Shoqata e Vllaznimit, Federata Shqiptare e Futbollit, sepse Federata Shqiptare e Futbollit ka një bashkëpunim me Shoqatën e Vllaznimit të përkryer, falë dhe presidentit Armando Duga, nga që duke parë një staf të mirë të shoqatës dhe një punë të mirë në zbatimin e rregullorës së futbollit dhe rregullave të FIFA-s dhe UEFA-s, Federata Shqiptare ka bërë një mbështetje nga krijimi jon deri më sot. Të gjitha ka shumë antarë komiteti që në organizimet tona janë prezent në këto aktivitete. Kjo është kënaqësia jonë dhe e shumë ekipeve mysafirë që vinë nga jashtë. Sa ekipe marrin pjesë zakonisht në aktivitetet e turneve ndërkombëtar dhe a ka gjithmonë prurje të ekipesh të reja vit pas viti? Turneu në vitin e parë kishte gjithsej 28 ekipe, në turneun e dytë shkon 38, në turneun e tretë 43, 50 e sa, pastaj me ardhin e shumë ekipeve me nacionalitet tjetër, ekipet fillun duke u shtuar, cilësia erdhi në rritje,
normalisht, sepse kemi të bëjmë me futbollin jugoslav, dumne s'dumne. Është një nga futbollet që ne kemi pas kënaqësi të i ndiqim diku. Dhe cilësia këtyre aktiviteteve është rritur dhe numri i ekipeve erdhi gjithnjë në rritje. Them një kuriozitet, me ardhjen e një ekipi serb ne kishim shumë probleme, sepse na ftuan në Serbi, atje kërkuan që unë të firmosha një kontratë që ekipi mos të kishte probleme me rendin, me qetësinë, të kishte një siguri maksimale. Deri aty kemi arritur që ne kemi shkuar, kemi bënë një kontratë që ekipi s'do kishte probleme, ekipi do shoqëroi me polici. Me fjalë, deri këtu kemi arritur. Por me ardhjen e ekipit të serb dhe maqedonas në vitet e para, në ditën e parë kishte frikë ndrojtje nga trajneri, nga fëmijët, sepse ishin në një shtet tjetër, aq më shumë Shqipëria me probleme me këto shtete, por në ditën e dytë po të ishte dëshmitar, do thoje si ka mundësi që trajneri dhe nxënësit të thonë që nuk ka problem të largohet policia. Durrësi është një qytet evropian, Durrësi që ka ndryshe, siç na kishin thënë, Shqipëria që ka ndryshe, këtu nuk të ngacmo ka njeri, këtu të gjithë që kanë dashamirës, dursakt që kanë njerëz shumë mikpritës. Kur ngjon këto fjalë nga këta trajner, nga këta fëmijë që deri dje donin të shoqërohen me polici dhe sot ata t'japin komplimentet më të bukura për Durrësin dhe Shqipërinë, ta imponon një punë të tillë, që ti të punosh me kënaqësi dhe këto ekipe sollën pastaj ekipe të tjera duke treguar se si kishin kaluar, si ishin pritur nga qyteti Durrësit, nga Shqipëria, ç'a pamjesh, ç'a vendesh pikash turistike ka Durrësi, sepse aktivitetet tona përveç futbollit kanë edhe shëtitje në këto pika turistike që ti tregojmë fëmijëve me fjalë bukuritë e Durrësit të Shqipërisë. Ju merrni përsipër edhe një farë guide me këta ekipe sportist në rrethe të ndryshme të Shqipërisë, apo jo, nëse ju kuptova gabimin. Patjetër, dhe ke ftesa, ne kur bëjmë ftesën e ekipeve, themi që përveç futbollit, aktivitetit prej 4 ditësh, 5 ditësh aktivitet, 4 ditë të luhet ndeshje, përveç futbollit ka dhe shëtitjen e pika turistike. Plus plazhit që të gjithë hotelet që akomodojnë këto ekipe janë buzëdetit, përveç plazhit, këta kanë dhe shëtitjen e pika turistike në mënyrë të organizuar nga shoqata jonë. Zoti Gashi, besoj se Vllaznimi Cup është turneu më i madh dhe më i rëndësishëm i juaj. Do toja që sa ekipe mesatarisht marrin pjesë në një turne të tillë dhe a kanë ndonjë kriter për numrin minimal apo maksimal të pjesëmarrjes së ekipeve? Si funksionon? Ta fillojmë nga turneu 10. Turneu i fundit. Turneu i fundit ishte turneu 10 Vllaznimi Cup 2014. Ishin gjithse 138 ekipe. Këto ndahen me grup mosha, dihet. Dhe nga cila grup mosh fillon në aktiviteti dhe cila është grup mosha më e madhe? A përfshihen të gjitha grup moshat? Aktiviteti ndahet në 6 grup mosha. Duke filluar nga grup mosha U11, U13, U15, U17, U19 dhe femrat pa kufizim moshe. Deri në turneun e 8 ne kishim vetëm meshkuj në këtë aktivitet. Por rregulloria FIFA-s dhe UEFA-s ishte që të gjitha federatat e futbollit të kishin një mbështetje dhe një përkraje për ekipet e futbollit të femrave, që është një kusht i FIFA-s dhe UEFA-s, dhe krijimi këtyre ekipeve të futbollit na dha mundësinë ne, duke bërë dhe kërkesë shumë ekipe femrash që të merrnin pjesë në këtë aktivitet, duke parë një aktivitet serioz dhe komod, dhe ato kishin dëshirë që të merrnin pjesë. Sa ekipe femrash kishit fjalavin në turneun e fundit? Kishim gjithsej 12 ekipe, vjet kishim 8, me fjalë 10 ekipe kishim, sepse ishte edhe koha që këto ishin disa ekipe femrash ishin me përgatitje për kupat UEFA-s dhe nuk kishin mundësi pjesëmarrje. 10 ekipe kishim. Por mos harroni, para 3 vjetësh ne s'kemi pas asnjë ekip.
mos harro, për 2 vjet janë 10 ekipe. Vjet ishin 8, si vjet 10, mos harro vitin tjetër do jenë pa frikë 12-15 ekipe femrash. Çdo vit janë në rritje ekipe. Në rritje. Ju keni plotësuar edhe një kusht bazë të UEFA-s për zhvillimin e këtyre aktiviteteve, pra me pjesëmarrjen edhe të ekipeve të futbollit femra. Atëherë Idris, për t'ju rikthyer sërish pyetjes që ju bëra pak më parë, cili është kriteri i pjesëmarrjes në turneun që organizoni ju? Cili është numri minimal dhe maksimal i ekipeve që marrin pjesë? Kriteri. A ka një kufi, fjala vjen lidhur me numrin e ekipeve pjesëmarrëse? Jo, kufi nuk ka, sepse ti nuk mund ta ndalosh një ekip të marrë pjesë. Mjafton Shoqata Vllaznimi ka një rregullore të mbështetur tek rregullore Federatës Shqiptare të Futbollit dhe FIFA-s, sepse kjo mbështetet nga federata dhe duhet zbatohet rregullore federatës pikë për pikë, dhe ne mbështesim këtë rregullore dhe rregulloria nuk parandalon asnjë ekip që të marrë pjesë, sepse një ekip që plotëson kushtet, kushtet janë për pjesëmarrje, çdo fëmijë duhet të ketë pasaportë ose një dokument identifikimi me fotografi. Në rast se nuk ka një dokument tillë, nuk merr pjesë fëmia në futboll. Dhe unë e shoh çdo vit marrin pjesë shkolla të shumta futbolli që kanë një seriozitet, kanë një staf, duke me trajner, drejtues klubi, trajner, zëvendës trajner, mjek klubi. Të shofësh një ekip 11 vjeçarësh me një staf të përsosur. Do ta kishe zhili edhe një ekip ashtu është profesionist. Ju e them seriozisht, ne si shoqata marrim pjesë me fjalë ke turneu, kemi edhe mjekët tan. Në çdo fushë ka mjekun e vet, ambulancën e vet, por kur shef një ekip 11 vjeçarësh me një staf të tillë, do duhet ne themi të rish komod dhe të rish gatitu bile për para këti ekipi, sepse ka një seriozitet të jashtë zakonshëm. Që në nisje të shofësh ekipet me uniforma të shkelqyra, me një uniform i gjithë ekipi, si në fushë, si jashtë fushë. Ka një seriozitet pjesëmarrja në këtë aktivitet. Besoj se bazën materiale se cili ekip e ka të siguruar vetë. Vetë, personalisht, por duke pa seriozitetin e këti aktiviteti, unë them që të gjithë ekipet vinë të organizuar në mënyrë të përkryer. Sepse, pamërsi se turneu zhvillohet në qershor, përgatitjet për këtë turne, ekipet e fillojnë që në janar. Që në janar fillojnë përgatitjet për këtë aktivitet, me uniformat, me përgatitjen, me ndeshjet miqësore, që kur të jenë gati, me fjalë që të vi koha e aktivitetit, ata të jenë gati, sepse do ndeshen përballë me shumë shkolla të tjera futbolli, me shumë ekipe të përgatitura. Kështu që të gjithë ekipet përveç pjesëmarrjes që është kënaqësi, kupton? Përveç pjesëmarrjes kanë qenë edhe të zënë të marrin trofe. Të gjithë fëmijët kanë qenë të marrin një medalje. Të gjithë trajnerët duan të pasqyrojnë punën e tyre një vjetore, punën e tyre gjatë gjithë vitit që kanë bërë me këta fëmijë, ta pasqyrojnë në këtë aktivitet. Dhe kjo është ne themi bukuria këtij aktiviteti, sepse përveç pjesëmarrjes ka dhe një nivel shumë të lartë të ekipeve. Duhet të them vetëm një fakt. Në vitet e para ne kishim problem menaxher të afroshin pranë aktivitetit. Tashti menaxherët vinë vetë, s'ka nevojë, sepse nga ky aktivitet sot janë mbi 8-9 lojtarë që janë shitë ke ekipe shumë të mirët e Europës. Pra kanë gjallur dhe interesimin e shumë menaxherëve. Vendas apo tuaj? Flasim për tuaj, se vendasit vinë shumë e pakicë. Dhe unë du t'i jap një vretje shoqore të gjithë specialistëve, sepse sot po të shohim të gjitha ekipet me emër, mundohen të marrin elementin e vogël, që do thotë nga mosha 11-12 vjeç deri në 19 vjeç. Të gjitha po të shohim me Real, Barcelona, Manchester, kemi Janusin 18 vjeç, luam me Manchesterin 19 vjeç. Edhe ka shumë vite që luan me Manchesterin. Shumë vite, por mos harro kemi shumë lojtarë tjerë 17 vjeç, 18 vjeç. Atëre, përpara një lojtar blihej 18, 19, 20 vjeç. Tashti metoda e blerjes lojtarëve ka ndryshuar.
të gjithë sulmojnë moshën sa më të vogël, sepse punohet me ta, pastaj, dhe ata dalin të përgatitur në moshën 18 vjeç, 19 vjeç, dalin pothuajse të përgatitur në ekipet e mëdha. Kështu që menaxherët huaj vinë, shohin dhe kontaktojnë me trajnerët dhe lojtarët më të përzgjedhur të këtij aktiviteti. Dhe është shumë e lehtë ti shofësh. Më herë bën në sy lojtari i talentuar. Ne kemi pas lojtar aq të talentuar, aq të shkathët që për 3 ditë të bëj 11 gola. Jo rasie. Përveç se 11 gola, ju e them kështu seriozisht, 11 veçar ishte si vjetaj nga shkolla Galatasaray e Prizrenit. Për 3 neshe 11 gola dhe ka dhënë mbi 7-8 asis, kur kishte mundësi të bëte vetë golat. Ishte talent. Me prindë në Suedi, por banonte në Kosovë, ta shifshe një shumë i vogël me trup, po moshatarët e ati asnjë se mbulotë dot. I futeshin 2-3 lojtarë, në njëherë të blokojshin, nuk u kapte. Ishte talent, në qovë se kishte talent, s'kishte nevoj ta shifshe 2 herë. Ajo binte në sy, elementi mirë binte në sy me herë. Kështu që mu them dhe specialistët tanë duhet të punojnë, duhet të vinë shumë ke këto grupë mosha, sepse këtu është e ardhmja e futbolit dhe futbolit shqiptar. Ke grupë moshat. Në rrasë se nuk punohet me moshat e reja, nuk do kemi futbolit bukur në të ardhme. Sakt, Idris, dhe të tilë turne janë vërtet një mundësi e mirë dhe për menaxherë dhe trajnerë për të spikatur talentet për t'i dërguar pasaj tek ekipet e tyre në shërbim të futbolit. Zoti Gashi, a ka probleme brënda aktivitetit? A ju ka rastisur që t'ket dhe probleme? Pas i folën vetëm për organizimin, funksionimin, po probleme, a ka probleme? Du të shtoj diçka në lidhje me këtë pyetje, sepse është një pyetje me vend nga ju, sepse turneu në përgjësi nga jashtë duket i bukur, duket një knejsi jashtë zakonshme nga gjithë lojtarët, nga gjithë stafet, por brenda ka dhe probleme. Du të themi qa problemesh. Ka dhe trajnerë të pa përgjeshëm. Ka se gjatë aktivitetit ne ndeshim me shumë probleme, duke fillu nga futja ose brenda lojës shumë trajnerë fusin lojtarë më të mëdhenj në moshë. Këtu është defekti i shumë trajnerëve mediokër ose të pa aftë për mua. Që unë themë koha do i largoj vetë dal nga dal. Pse? Po të rëgoj një fakt që në turneun e fundit, në turneun e 10, 12 ekipe ju kanë heqë pikët. Nga vendi parë që kishin nga 9 pikë ditën e tretë, nga kontrolet që është bërë nga grupi punës në dokumentacionin për katës të lojtarve, ka rezultuar se ata kanë aktivizuar lojtar më të mëdhenj në moshë se sa ç'duhet. Kështu që ne kishim pak të vështirë, por rregullore është rregullore. Fal kësaj rregullore ne kemi bërë një punë të jashtëzakonshme që vinë shumë ekipe. Në rrasë se nuk zbatohet regulorja shumë shpejt, këtë turne dëmbullet, por falë kësaj regulorës, jetë gjatësia e ti është e gjatë dhe unë them që rruga është e largët. Zoti Gashi, verifikimi i këtyre rasteve, do të toja, nuk mund bëhet në fillim të aktivitetit, pra pa filluar këtë aktivitet, apo e keni të organizuar punën në mënyrë të tilë që verifikimet vazhdojnë edhe për gjatë aktivitetit. Si e keni organizuar punën nga kjo pikpamje? Puna organizohet në këtë mënyrë. Ekipi para se të filloj loja, përveç plotësimit të protokollit, çdo ndeshje ka një delegat që merret me këtë punë. Para fillimit të lojës, ndeshjes, të dy ekipet duhet të dërzojnë dokumentat përkatës të gjithë ekipit. Dhe gjatë lojës, një trajner mundet që të aktivizoj dhe lojtarë më të mëj. Në rast se do i kontrollonim në ditën e parë, ne nuk e dim se sa lojtar ka ky ekip, pavarësisht listës emrore. Por duke ditë që Kosova akoma nuk është
e formuar si shtet ashtu siç jemi ne, sepse shumë fëmijë nuk kanë pasaporta. Vinë me librezat federatës dhe me një certifikat pa fotografi, sepse në Kosovë nuk jepen certifikata me fotografi si këtu kene, dhe këtu bëhet abuzimi. Dhe ne nuk i ndalojmë dot këto ekipe që të marrin pjesë, por këmbgulja jonë në kontrollin e këtyre dokumentave, me imësi, zbulojmë që brenda ekipit ka dhe më të mëdhenj në moshë. Dhe trajneri mundohet që të përfitoj në mënyrë të pa drejt rezultatin me lojtar më të mëdhenj në moshë, duke i aktivizuar atë në ndeshje. Dhe grupi punës falë një disa personave me shumë respekt që kam për ta, bëj një pun të jashtë zakonshme që kanë marrë respektin e të shumë ekipeve, sepse në rrasë se ekipi që është në vend të parë në grupë eliminohet, ekipi vendit dytë të dalin në vend të parë. Dhe mos harroni, janë këto ekipe që duke parë një regull, duke parë një seriozitet të aktivitetit, shtojnë ekipet të tjera për të marrë pjesë në vitin ardhëm. Çdo vit shtohen nga 10-15 ekipe, që është shumë e vështirë me fjalë ti ndalesh. Zoti Gashi, edhe terrenet sportive, le ta themi, në Durrës janë me pikatore, flas për terrenet cilësore. Ku i realizoni stërvitjet apo ndeshjet nga pikpamja e terreneve? Edhe një si përballohet gjithë ky fluks ekipesh me pak terrene? Aty duhet dal. Me një fjalë, si vjet kemi arritur, kemi bërë 40 ndeshje në ditë. Ku i zhvilloni këto ndeshje? Që të bësh 40 ndeshje ditë, duhet 120 arbitra. Është një organizim aq perfekt, një organizim aq i përkryer, fal grupit punës, tash edhe njëherë, dhe fal bashkëpunimit me trajnerët, Federatën Shqiptare të Futbollit, me klubin Teuta, me klubin Besa, me bashkinë e Shijakut, bashkinë e Suktit dhe me presidentin e Suktit, sepse siç dihet, U11-a i zhvillon ndeshjet në Kalçeto, në fushë të vogël, 6+1, ndërsa ekipet U13, 15, 17, 19 dhe femrat i zhvillojnë në fushat mëdhaja. Ndeshjet janë luajt në aneksin e Teutës, Niko Dovana, në aneksin e Besës Kavajës, në stadiumin e Shijakut dhe në stadiumin e Suktit. Pra keni shfrytzuar terrenet e këtyre klubeve që sapo përmendët, që luaj para ditës, që në dispozicionin tuaj, le të themi. Patjetër. Dhe fal dashamirësisë së këtyre klubeve. Patjetër. Fillonin ndeshjet në 8:30 mesit deri në 20 të darkës. Me përjashtim të dyorëve të drekës, që është ushqimi, duhet të them një ngjeshje e aktivitetit, por çdo gjë është e programuar, çdo gjë me orar, çdo gjë si në transport, si në orarin e ndeshjeve, si në drejtimin e ndeshjeve nga arbitrat. Pra ka qenë mirë organizuar gjithçka. Patjetër, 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 pse përvoja 10 vjeçare na ka dhënë mundësinë që ne fitoni eksperiencën e dur. Këtë eksperiencë dhe të mundohemi që të përgatitemi dhe për ndeshje dhe më të mëdhaja, dhe unë them një numër ndeshjesh dhe më të mëdhaja vitet e ardhshme, sepse unë e shoh që si vjet kërkesat janë nga ekipi që s'kan ardhur, ka kërkesa të tjera. Pa, ka pasur ekipe, kërkesa që në këtë moment për sezonin e ardhshëm. Patjetër, patjetër, patjetër. Kjo është kënaqësia jonë. Kjo është përveç lodhjes kemi edhe satisfaksionin që t'jep kjo aktivitet fal dhe ekipeve. Kupton? Zoti Gashi përmendët një numër ndeshjesh 40 në ditë. Si arrini ti siguroni edhe një numër të tillë arbitrash për të përballuar këtë numër të madh ndeshjesh? Është për t'u habitur, por ti kuptosh, ta kuptosh mirë këtë aktivitet, duhet të rrish një ditë të tarë, jo një orë, sa kemi në emisionin. Ky aktivitet drejtohet nga arbitra shqiptar, nga arbitra nga Maqedonia, me stem të FIFA-s. Nga arbitra nga Greqia, Kosova nuk janë me stem të FIFA-s, dhe nga Malizi. Atëherë,
të gjithë ekipet pjesëmarrje, pjesëmarrëse në aktivitet, kanë drejt të binë dhe nga një arbitër në stafin e tyre. Por arbitri, ose referi, si që thonë ata, nuk ka drejt të arbitroj ekipin që vje. Do arbitroj ekipet me fjalë kundështare, jo ekipin që ai ka. Dhe fal kësaj mundësie që ne i kemi dhënë ekipeve, duke pa që edhe arbitri që ata kanë prur arbitron finale, çerk finale, ndeshje të tjera, ka bërë që puna të bëhet në grup, puna të organizohet shumë më thjesht. Dhe po them edhe diçka, dhe Federata Shqiptare e Futbollit habitet me numrin e arbitrave që ne bim nga jashtë. Për kuriozitet, kush i cakton këta arbitra? Cili është grupi punës, le të themi, që cakton arbitra në ndeshje të caktuara? Është si funksionon? Janë dy vet, është profesor Selim Gjigja dhe profesor Heraj Lisaku, janë dy koordinatorët e arbitrave që merren pothuajse nga dita e parë deri në ditën e fundit me arbitrat. Dhe fal dy njerëzve më korrekt që un kam në staf, çdo gjë ka ecë mirë. Dhe të shofësh në ndeshje që ndeshje finale që arbitrohet nga tre femra me stem të FIFA-s është një kënaqësi, që deri para 2-3 vjetësh ne s'kishim asnjë arbitër femre, sot ato arbitrojnë finalet e këtyre moshave, si 11-s, 13-s, 15-s, 19-s. Janë, po t'jap një shembull, ke 19 vjeçarët, po ti shofësh, janë gjithë trupat mëj, kanë një fizik shumë të mirë, dhe i arbitron një femër me stem nga Maqedonia, nga Shqipëri, kënaqësi, është kënaqësi, sepse ne themi, atje ku është femra, çdo gjë është më e butë, zbutet, dhe është një kënaqësi që të gjithë ata djemlosh i rrinë nga titu. Një gjyqtare femër. Një gjyqtare femër, sepse ta imponon. Falë dhe drejtësisë që ato japin. Sigurisht. Ka një drejtësi të jashtëzakonshme. Dhe kjo është bukuria këtij aktiviteti, që të gjithë ngelin të kënaqur. Pra le të themi çështja e gjykimeve është vënë në rrugën e durë dhe nuk ka pasur kontestime. Fare. Nga trajner apo ekipe të ndryshme. Ne kishim, po të jap një shembull me arbitrat grek, që të thirrshë tre arbitra grek, ata duhet të paguheshin, e kupton? Por ne me një bashkëpunim të mirë me kolegjumin e Selanikut Janinës nga Greqia, sepse atje kolegjumet janë me regjione, dhe një bashkëpunim që kishim, ata ishin të gatshëm të binin tre arbitre femra dhe tre meshkuj. Pa asnjë, me fjalë që ne s'kishim asnjë lloj detyrimi, të gjithë detyrimet ishin shpenzimet e kolegjumit të Selanikut. Pranej që ne në letësoj punën si me arbitrat nga Greqia, Maqedonia dhe Kosova. Së t'i gashi, një pyetje tjetër, si arrini t'imbuloni financiarisht shpenzimet e gjithë aktivitetit? Është shumë e thjeshtë. Të gjithë ekipet pjesëmarrëse akomodohen në hotele të ndryshme. Ne kemi kontaktuar me disa hotele që në janar për t'i dhënë një çmim tepër komod, sepse çmimet, siç e dimë, në ver janë shumë të larta, por me një çmim komod për 75 euro, po e them edhe çmimin se nuk është sekret, të gjithë është akomodimi, transporti, ndeshjet, me fjalë arbitrave nuk kanë asgjë për të paguajt përveç se 75 eurove. Që është një çmim, kujdo që ti thosh, është një çmim tepër i habitshëm se si mund të realizohet. Por shoqata vllazërimi, fal viteve që e organizon këtë aktivitet, ka krijuar një miqësi me hotelet dhe një kënaqësi që këta hotele presin shumë fëmijë dhe dursi i ka hap dyert e saj për këta grup mosha, për këta fëmijë, dhe të shofësh rrugicat e Durrësit, bulevardin e Durrësit, me fëmijë të gjitha nacionaliteteve, si nga Shqipëria, Ballkani, Europa, të shofësh gjuhë të ndryshme, nacionalitete të ndryshme, por ne kemi një logo të turneut të ndryshëm, por të barabartë. Në fushën e lojës të gjithë janë të barabartë, por jashtë janë të ndryshëm. Pse?
futbolli është i përbashkët, është një ambasador. Futbolli nuk njef kufi. Futbolli futet ku ka fëmi, futbolli e ka derën e hapur. Dhe Durrësi për 10 ditë ka hapur dyert e saj që të presi këta grupmosha dhe dursakët din të presin. Mosaro, të shofësh tek stadiumi që vinë shumë qytetarë të Durrësit, i takojnë, i përqafojnë, komunikojnë, sot falë dhe gjuhës angleze që shumë fëmi, po thuj se gjithë fëmi të shqiptarë komunikojnë anglisht, nuk e dalon dot kush është nga Shqipëria, kush është nga Kosova, kush është nga Suedia, kjo është knejsia e fëmive. Fëmit janë shumë të pastër, janë knejsia e jetës. Zoti Gashi, u shprehet për një mbështetje të madhe nga Federata Shqiptare e Futbollit. Doja t'ju pyesja, po me federatat e shteteve tjera, qoftë Kosovës, Maqedonisë apo të tjera shteteve me të cilat ata përfaqësohen me ekipet e tyre, si keni marrëdhëniet? Marrëdhëniet janë shumë të mira për vetë faktin sepse ne ftojmë gjatë ceremonisë të ndarjes trofeve, ne ftojmë shumë personalitete këtyre federatave. Si nga Greqia, Maqedonia, nga Federata Maqedonisë, nga Federata Futbollit, sepse gjatë ndarjes trofeve, po të shofësh me kujdes, ka shumë figura të sportit. Fadil Vokri, ka Sokol Kushta, ka Skela, Strakosha, Vasilej Zeri, janë figura që të gjithë ne kemi knejsi, kur këta personalitetet të futbolit shqiptar të Kosovës dhe të Maqedonisë japin kupat lojtarëve më të mirë, futbolistëve më të mirë, portierëve më të mirë, sepse bukuria e aktivitetit është dhe këndarja e çmimeve, këndarja e bazës materiale për këto ekipe. Ju vlerësoni, pra përveç ekipit fitues si grup, vlerësoni edhe individ veçantë për t'i simuluar. A ka në një simul material, a financiar, si keni menduar Shoqata individet fitues, si vlerësoni? Shoqata Vllaznimi është një shoqat jo fitim përse, por falë bashkëpunimit me shumë donator, me shumë miq që duke parë një organizim të tillë afron vetë. Ju a them, sinqerisht afron vetë. Të gjithë kanë dëshirë të japin diçka për këtë aktivitet. Sepse duke pa aktivitetin, duke ardhur vetë, duke i dhenë këto kupa, duke i dhenë këto topa, ose çanta, medalje, këtu tre ekipet e para për çdo grup mosh marrin kupë. Ekipi vendit parë, vendit dytë dhe vendit tretë. Plus, dhe ekipi Fair Play. Për çdo grup mosh caktohet lojtari më i mirë, portieri më i mirë dhe golshënuesi më i mirë. Të gjithë këta marrin nga një kupë boost, i themi ne, shumë të bukur nga donator, dhe çanta futbolli, doreza marrin portierat, kupa të veçanta, medalje marrin lojtari më i mirë. Me fjalë, të gjithë janë të kënaqur, sepse ne do t'i shohim dhe në insert, aty ka materiale të ndryshme, topa futbolli, ekipi vendit parë merr 10 topa futbolli, plus marrin bluze për stërvitje. Vendi dytë merr topa futbolli, vendi tretë topa futbolli, ekipi Fair Play topa futbolli. Mos harroni se janë rreth 100 sa ekipe që të gjithë marrin kupa. Sepse qëllimi i këtij aktiviteti është të gjithë të jenë fitues. Mjafton të jesh pjesëmarrës. Pse? Të gjithë paisen me një kupë për pjesëmarrje. Por pa ndarë në një anë, kupat e vendit parë, vendit dytë, vendit që janë normalisht më të mëdha. Por të gjithë ekipet marrin kupë. Kjo është knejësia që të gjithë fëmijët kur të kthehen në vendet e tyre tregojnë se morën pjesë në një aktivitet, morën dhe një kupë për pjesëmarrje. Me fjalë, tregojnë për Durrësin e bukur, plazhin e bukur, pikat turistike të bukura. Me fjalë, dhe me zor presin që të vi viti i ardhshëm për të ardhur. A keni menduar ndonjëherë për ta zhvilluar këtë turne, pse jo edhe në një shtet tjetër, Kosovë, Maqedoni apo diku tjetër? Durrësi gjithnjë në kuadër të bashkëpunimit. Mos harroni, Durrësi ngjelet Durrës. Është një qytet mi vjeçar dhe knejësia e shumë ekipeve është që ky aktivitet zhvillohet në Durrës. Sado që themi
Durrësi është mbi populluar, Durrësi kështu dy, por Durrësi ngelë Durrës. Kudo që të shkojmë, në të gjitha pika turistike të vendit tonë, popullsinë më të madhe ka Durrësi. Nga ura Daljanit deri ke Shkëmbi Kavajës, mos them deri në Golem. Prap, sado të kemi probleme në infrastrukturë, prap, kjo qendër do mbi populluar. Sepse Durrësi tarkton me shumë aktivitete ndryshme, me shumë bukuritë ndryshme, me shumë pika turistike, janë njerëz të qytetëruar, njerëz dashamirës, mikpritës, të ofrojnë, të hapin derën. Ne i themi shkurt, të hapin derën. Dhe kjo është mësia. Ndeshjet tuaja a ndiqen nga shumë sportdashës aty ku luani, qoftë në Durrës, në Kavaj, në Shijak apo ku zhvillohet këto ndeshje? A ka dhe shumë interes nga sportdashësit? Po, nga që vini re? Do të themë vetëm një ndeshje, një fakt të veçantë. Kishim dy ekipe nga Turqia dhe dollën në çerek finale. Dollën në çerek finale dhe ekipit nga Turqia era me Durrësin 0-4. Kemi dy miqë aty, janë dy trajnera shumë të palodhur fatoskuqi me Alfonsin. Dhe gjatë zhvillimit kësaj ndeshje, ndeshja luaj 9 të darkës me drita. Gjatë zhvillimit të kësaj ndeshje, them mund të kenë qenë rreth 1000 ose 2000 vet rreth aneksit të stadiumit Nikodovana. Por të shikoje një fakt. Kjo ndeshje u jepe live në Turqi. Një ndeshje e rrallë. Po ju a them e rrallë. Jepe live në dy televizionet turke. Sepse ekipi nga Turqia sponsorizoi nga Turkish Airlines dhe jepe live po të shikoje një atmosferë e jashtëzakonshme, një luftë sportive e përkryer, arbitra ndeshje një ekip turk, ekip nga Durrësi, arbitrat ishin grek. Imagjino tashti një ndeshje Champions League. Po ta shikoje me vëmendje ose po ta shohësh në monitor do thosh ku është luajtur ky aktivitet. Nuk ishte kutrije anësh aneksit nga shumë tifozë, shumë sportdashës. Sepse të gjithë këta fëmi, po thuj se kanë prind me veta, kur vinë. Sepse në knajësia prindit është të ndjek i fëmin. Sepse është një aktivitet ndërkombëtar, është një aktivitet që ndiqet nga shumë media, televizionet ndryshme, dhe imagjino tjenë 3.500 zënës dhe sa prind ka. Vetëm në zënës janë 3.500. Po sa prind ka pas tyre? Mos harroni që është një fluks i madh për të pak të aktivitet. Dhe plus qytetarë të Durrësi që vinë e ndjekin këtë aktivitet. Sepse ka një nivel të lartë aktiviteti. Sa ditë zgjatë një aktivitet normal, pra ky turnej i tillë? Për një grup mosh zgjatë 5 ditë. Ne themi 4 ditë luhet ndeshje dhe një ditë është ardhja dhe ikja. Ditën e parë është akomodimi, ditën e dhe hidhet shorti, ditën e dytë, tretë, të katërt, zhvillohen ndeshjet, tre ditë luhet në grupe, ditën e katërt bën finalet dhe bëhet ceremonia e dhënjes kupave. Pra për çdo grup mosh, bëhet një ceremoni e veçantë dhënjes stimujsh, për çdo grup mosh, trofesh. Por, mos harro, në aktivitet të tilla, jo vetëm tek ne, ku zhvillohen nga FIFA dhe UEFA, në aktivitet nuk ndahen grup moshat kur jepen medaljet. Knejësia është tjenë tre grup moshat, sa është pjesëmarrja ato 5 ditë, për shumë, në 5 ditë që në parë kishim U11, U13, U15. Të tre grup moshat grumullohen të gjithë ekipet bashkë, ishin 80 ekipe. Knejësia e një fëmije nuk është për të marrë një kup me 10 ekipe, 20 ekipe. Knejësia është me 80 ekipe, jo për ata, po dhe për ne që jemi të mëdhenj, të marrësh një kup si lojtari më të mirë, si futbolisti më i mirë, golshënues, ose si ekipi fitues, do të shojmë, do të ndjekim insertin dhe është një knajsi e jashtë zakonshme. Pse në 80 ekipe ke rrëth 1600-1800 vetë për balë. është një emocion e jashtë zakonshme. Dhe e dyta, nga jepet kjo kup, nga kush e jep këte kup, është një figur futbolit. Kemi marrë dhe Sul Maleqatin, figurën e portës shqiptare, Lada Jazin, drejtorin e sportet këtë uta, Ed Salilarin, shefin e sportet në bashkije, Ed Zalën, mi fjallë, Ed Moza. Zgjellu disa personalitetet futbolit. Janë figura të futbolit, Maksut Leshtenin,
Kemi shumë figura përfaqësues të federatës, kemi marrë Foto Strakoshën, Vasilaj Zërin, t'japi Vasilaj Zëri ose Fadil Vogri, t'japi një kup, një lojtari Partizanit Beogradit, kush do ta kishte zili? Kush do ta vende atë foto në dhomën e tij që ta kishte për gjithë jetën? Pse? Është një figurë, Fadil Vogri, kur ti jesh para Fadil Vogrit ke një emocion të veçantë. Zoti Gashi, cili është raporti i shoqatës suaj me median në përgjithësi për pasqyrimin e këtij aktiviteti? Ne kemi një funksionim të mirë me median, sepse media na mbështet, si ajo e shkruar dhe vizive, plus ato vinë vetë, sepse është një aktivitet me shumë ekipe, gumzhin Durrës, i themi ne, fëmijët i shef në çdo rrugë të Durrësit, rreth stadiumit, në pika turistike, kështu që çdo, dhe mos thjesht gazetar sportiv ta imponon, vetë fëmija, kur i shef me uniforma, të kuqe, të verdha, të bardha, blu, kështu që media në kanë qëndruar gjithmonë pranë, Adria, Net, në TV, me fjallë televizion shqiptare, ka shumë televizionet që s'du t'i përmend. Që ju kanë mbështetur. Mbështetur dhe në satelit është dhënë aktiviteti, kështu që media të kemi pas gjithmonë pranë, sepse është një aktivitet që ta imponon, paraqitjen. Sigurisht kërkon dhe mbështetjen e medias për ta pasuruar kudo në mbar vendin, qoftë në rang lokal apo kombëtar. Zoti Gashi, për ta mbyllur çështjen e diskutimit mbi shoqatën dhe turneun e fundit, një mesazh të fundit lidhur me turneun që organizoni ju në emër të shoqatës Vllaznimi që organizon të tilla aktivitete. Mesazhi im është shumë i thjeshtë, ne kërkojmë një mbështetje edhe më të gjerë nga institucionet shtetërore, më të gjerë, sepse pamërsi se ne jemi ndihmuar, por jo aq sa duhet, unë them që më shumë na kanë ndihmuar Federata Shqiptare Futbolit, Klubi Teuta, Pak Bashki, por mbështetja e institucioneve shtetërore duhet më e madhe, për vetë faktin, sepse të gjithë ekipet që vinë nga jashtë kanë një mbështetje të tyre nga institucionet atje shtetërore. Ju e them pa dorashka, të gjithë mbështeten nga institucionet. Dhe ne kërkojmë një mbështetje më tepër, sepse ne kemi partner kryesor Federatës Shqiptare të Futbollit, presidenti Armando Duka, që na mbështet, një përfaqësues e përsëritë edhe njëri federatës gjatë gjithë kohës, ky aktivitet tashmë njihet nga FIFA dhe UEFA, dhe unë them që mbështetja e institucionet shtetërore do jetë në të mirë të komunitetit, në të mirë të Durrësit, në të mirë të biznesit të Durrësit, sepse mos harroni, ardhja e të gjithë këtyre fëmijëve është një përfitim i madh për biznesin e Durrësit. Në çfarë kuptim, zoti Gashi, në kuptimin e sepse akomodimi në hotele, akomodimi i shpenzimeve ose shpenzimet e këtyre fëmijëve për ditë të tëra që rrin Durrës, mos harro, shkojnë në të ardhurat e buxhetit të qytetarëve dursak. Atëherë, e mira shkon me të mirë. Sa më shumë fëmijë të vinë, më shumë ne themi biznesi Durrësit do të fitojë. Sepse kur ne i hapim derën mysafirit, është një kënaqësi edhe për mysafirin dhe për ne, sepse kemi një mik më shumë. Një mik më shumë do thotë një kënaqësi më shumë. Dhe miku ndjehet komod kur gjen një mikpritje të mirë. Kështu që dhe sa më shumë kushte t'i afrojmë këtyre ekipeve, aq më shumë do jetë numri i ekipeve në të ardhmen. Zoti Gashi, siç e prezantova edhe në hyrje të emisionit, ju prej vitesh keni qenë arbitër i Superligës dhe aktualisht jeni dhe vëzhgues pranë Federatës Shqiptare të Futbollit. Nuk mund t'i ndahemi kollaj edhe profesionit tuaj, le të themi pak ditë ka që ka përfunduar dhe kampionati botëror Brazil 2014. Cili është gjykimi juaj lidhur me teknologjinë e re në fushën e arbitrimit që ishte risi në këtë botëror? Teknologjia që përdori FIFA dhe UEFA, unë them që realizoj qëllimin e saj.
për vetë faktin, në rrasë e FIFA dhe UEFA para disa vitesh, hodhi një fjallë në fushën e lojës përveç 4 arbitrave dhe 2 prapa portëve, po? Arbitri 5, si që themi në, këtë vit, duke parë që ishte një skemë dështuar për mu, ishte një skemë dështuar, arriti që përdori një metod tjetër bashkohore, teknologjinë. Unë them që kjo i arriti qëllimit, falë dhe me fjalë disa, me fjalë momenteve që u shfaqën në kampionat botënor, mos harrojm, ishte teknologjia ajo që në një ndeshje, sapo topi kaloi, pavarësisht se gjyqtari vazhdoi lojën, bashkë me ansorin, dhanë vazhdimin e lojës, por sinjali në orën e kryesorit tregoi që topi kishte kaluar vin fatale dhe teknologjia pastaj tregoi se arriti atë që kërkoi FIFA dhe UEFA dhe komplet komuniteti sportiv. Arriti me fjalë i përmbushi qëllimin e vën nga FIFA dhe UEFA. Kështu që teknologjia, unë them, i përmbushi qëllimin e vendosur nga FIFA dhe UEFA. I arriti qëllimin. Dhe ajo do përdoret dal nga dal dhe këtu kene. Është pak e kushtueshme, por gjithsesi të gjitha le të shpresojmë që në Itali të gjitha ato që ka të realizohet. Përdor FIFA dhe UEFA në kampionatet për të provu në kampionatet botënore dhe evropiane, mas disa vitesh dhe kufjet dikur ishin problem kene, sepse s'kishin FIFA dhe UEFA i përdorte në shumë kampionat botënor evropian, por mos harro dhe sot kene kufjet përdoren edhe në kategori të parë në të gjitha neshjet profesionale. Zoti Gashi, si vëzhgues i Federatës Shqiptare të Futbollit, në që nivel do t'i cilësoni gjykimit në Shqipëri? A kemi ne sot arbitër të aftë për të përmbyllur një aktivitet me sukses dhe të arrin nivelin që kërkohet? Si do t'i vlerësoni këta arbitra sot ju? Edhe njërë, arbitrimi falë dhe teknologjisë, do të them, se sot arbitrohet dhe me kufje, sistemi, teknologjia është teknologji, dumne, por mos haro, për 15 ditë ne kemi pas 3 ndeshje ndërkombëtare nga arbitrat tanë të FIFA-s dhe UEFA-s. 3 ndeshje të nivelit të lartë, do të thotë që ne pas kemi mundësi të drejtojmë ndeshje të nivelit të lartë. Atëherë, si ka mundësi që ne drejtojmë ndeshjet të nivelit lartë jashtë dhe këtu s'kemi mundësi, atëre mundësit janë. Por, mu them që këtu në arbitrave, sepse federata mundohet t'i plotësoj kushtet, ndash me bazën materiale, por dhe ekipet vendese duhet t'i krijojnë dhe policie, duhet t'i krijojnë kushte, komode, që këta arbitra t'arbitrojnë në kushte, si që arbitrojnë në ndeshjet ndërkombëtare. Sepse vlerësimet e tyre nga ndeshje ndërkombëtare kanë ardhur maksimale. Do të thotë që ata e kanë mundësinë. Ndoshta, është vërtet, ndoshta dhe niveli i arbitrimit, niveli i tyre përshtatet disi dhe me nivelin e kampionatit tonë. Nuk e di sa e vërtet është kjo. Pra krijon një farë përshtatje me nivelin. Dihet që niveli i kampionatit tonë është një nivel jo shumë i lartë. Ndoshta dhe niveli i arbitrimit i përgjigjet plotësisht i niveli. Ne themi që kemi një nivel tullet të kampionatë shqiptarë. Unë them që nuk e kemi aqë tullet sa e mendojmë, për vetë faktin, sepse duke pa Superligën, që si vjetë është bërë me 10 ekipe, mos haroni, kemi ndeshje në kategorinë e parë që kanë një nivel mjaftë të lartë, sepse infrastruktura është pothuajse e plotësuar nga Federata Shqiptare e Futbollit. Mos haroni, 3 stadiume që janë bërë tashti, i Elbasanit, i Firit, me fjalë dhe i Shkodrës që janë rregulluar, kanë marrë përmasa të FIFA-s dhe të Gashi, por kryesisht vetëm cilësia e fushës është në nivele të pranueshme, pasi ne ende nuk kemi një stadium për zhvilluar një ndeshje Champions League për turin e tretë paraeliminator.
Dhe nëse do të arrim, pavarësisht se këtë vit nuk e realizuam me Skënderbeun ton, por nëse do të arrinim një përfaqësim të tillë në nivel të lartë, ne do të zhvillojmë ndeshjet në një stadium fqinj. Pra vetëm cilësia fushës mund të themi se është në parametrat e duhur dhe kërkuar nga UEFA. Atëherë kthehemi ke fjala ime që tash marr për turneun. Kemi nevojë për përkrahjen e institucioneve shtetërore. Në rast se nuk vë dorë shteti, ne nuk ecim përpara. Në rast se shteti dhe vë dorë ke futbolli, mu them që do ecim përpara. Mos harroni se fal Federatës Shqiptare të Futbollit, sot futbolli është këtu. Më thuaj sportet të tjera, basketboll, voleybol, të gjitha po thuaj se janë në nivele shumë të ulta. Futbolli, fal Federatës, është në këtë nivel. Por mos harro, me ndeshjet që kishim ne të UEFA-s, stadiumi i Laçit është bërë shumë i bukur. Stadiumi i Elbasanit, stadiumi i Firit, po të shkosh ti shofësh, janë stadiume bashkëkohore që ne s'kemi pas dhe që malstafen në kushtet e tyre. Është vërtet, janë bërë investime, por asnjëri prej tyre nuk plotëson kushtin e UEFA-s për të tu profesuar në një nivel të lartë. Sepse deri tashti ne s'kemi shkuar asnjëherë në nivel. Pra jo se nuk janë bërë investime, janë bërë shumë investime në për disa stadiume, duke përfshirë dhe stadiumin ton Niko Dovana, realisht duhet ta pranojmë, janë bërë disa investime, por jo në ato nivele për tu profesuar një ekip i yni në nivele të larta të futbollit, siç është fjala vjen, mos shkojmë më larg se profesimi në grupe, qoftë në Europa League, qoftë në Champions League. Jam dakord plotësisht. Nuk kemi asnjë stadium të licencuar për tu profesuar në të tilla nivele. Mos harro, ne s'kishim kalu asnjëherë tre turet në Kupat e Evropës. Vjet ishte Kuksi, Korça, me fjalë ishte me fjalë një ngjarje e jashtëzakonshme për ne. Pa, një knejsi e jashtëzakonshme. Shkallë, shkallë. Duke rritur shkallët, mund të them që edhe shteti do vëjë dorë se s'bën, sepse është në të mirë të shtetit. Patjetër. Mos harroni të gjithë këta fëmijë që afron nga futbolli iki kan rruga. Mos harro edukimi i brezit dhe afrimi tek futbolli dhe ke shumë sporte tjera padyshim, por futbolli është më popullori nga sportet. Unë them që jo pa qëllim mbushën stadiumet me 80.000, 100.000 vet. Mos harro, sepse është dhe një fushë fitimprurse për të gjithë. Dhe këtu kene fal donatorve, fal investitorve tuj, që futbolli shqiptar po mahet në kam. Sportet të tjera janë në rënje, thashtë edhe njerë. Kështu që unë them që me përkrahjen e shtetit, unë them futbolli do ecë shumë më përpara. Le të shpresojmë që edhe shteti do t'i kthejë shpejt syt nga sporti dhe futbolli në veçanti. Atëherë zoti Gashi, unë të falenderoj për bisedën e zhvilluar në studio. Besoj se ishte një bisedë e këndshme. Kemi folur për shoqatën që ju drejtoni, shoqatën sportive Vllaznimi, e cila prej vitesh organizon turne mjaft të rëndësishëm edhe të nivelit ndërkombëtar. Edhe një herë faleminderit miq të Adrianet, këtu i ka ardhur fundi dhe këtij emisioni. I ftuar në studio ka qenë zoti Idris Gashi, mfalni, drejtor ekzekutiv i shoqatës sportive Vllaznimi. Bashk do të takohemi në emisionin e radhës, deri atëherë natë mirë.